Të ndruar që ku e së shkuar që të realizojmë dhe intervjisen me tëftuarin e dytë në studio, kanë knatësin që me mua në studio të edhe Lartë Sediu, kompozitori ri. Mirë mëngjes, Lartë. Mirë mëngjes. Dhe mirë se erdhe në studion tonë. Faleminderit shumë dhe faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit dhe juve që gjatë atë kohë të ishit mysafir në programin e mëngjesit. Do të flasim rreth konceptit që është mbajtë në Qershor dhe është realizuar me financim të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, titulluar Veprat Kamertare të Kompozitorëve të Rinj. Po. Është kështu? Po. Si ishte synimi i këtij koncerti? Synimi i këtij koncerti ka qenë mi prezantu pak a shumë punën tonë të kompozitorëve, se na si kompozitorë kemi pak vështirë ashtu të mi paraqit vepra tona, shka krijojmë të tjera. Dhe me thonë, si qëllime kem pas vetë emri koncerti të regon veprat kamertale, që e kom nënshtru këta kolegët e mi mi shkru ka një kuintet, edhe vepra dytë me qene lirë. Dhe me thonë, kur gjallë thjeshtë, mi kalzu punën tonë që kemë vepru gjatë tër vitit, edhe me shprej edhe na atë muziken që e bojë me që e dojmë na. Pra ta që ndoshta nuk e kanë shumë dhe të qarë se qëfar të thotë veprat kamertale? Qëfar nuk kupton me veprat? Veprat kamertale janë zakonisht kur luajnë më shumë se dy instrumente. Dhe me thonë, për shemëll kemi trio ose kuartet hardcore ku luajnë violinat, viola dhe cello. Ky kuinteti pianistik që e kom obligu me bo ka qenë dy violina, një viol, një cello dhe një piano. Dhe më thonë, veprat kamertale nuk kuptojnë kur ka shumë instrumente në termë më të leta. Po në koncert, pas pjesëmarrjes suaj, kush ishte tjetër? I kam pasur tre kolegë kompozimit që janë Dea Oma, Fjolla Gashi edhe Leotrim Sahiti. Ata janë student të fakultetit. Leotrimi është tash në sa ka përfundu bachelorin. I kam pasur edhe instrumentistët për se cilin instrument për katës. Dhe si shkoj koncerti? Mendimin tim ka shku shumë mirë, bëse edhe publiki ka qeni knaqër në vepra tona, edhe instrumentistët mëj me thonë që kam bo një interpretim profesional të veprave tona dhe kam punu shumë mirë, edhe besoj ka qeni pëlqyshëm për publikut. Ndoshta, kjo koncert është edhe një shtytje edhe për kompozitorët e rinj, që të vazhdojnë, të mos ndalen. Po, edhe kjo ka qenë edhe një për arsyeve për mi shtyja ashtu të me punu unë, dhe me thonë vetën edhe kompozitorët tjerë, me punu me shku sa ma shumë vepra, pse jo është kultur shumë e madhe mu konë kompozitorë dhe me pru krejim të rritë në muzikë. Po, sa ka të interesuar që të studiojnë këtë drejtë e mblartë? Nuk ka që ka edhe shumë, është mas pojnë drejtë e jo dhe i letë, është pak ma i vështirë se tjerat, se kërkon shumë punë edhe për kushtim këta. Interesim në ashta ka, po jo në aspektin profesional me vazhdu studime të tjera, po ndoshta vetëm për me shkru diçka thjesht ose diçka që vjen për vetës, ma shumë. Po, çfarë më të thuhet në përgjithësi për muzikën kamertale në Kosovë? Mendoj që muzika kamertale është njëra që luhet mësë shumë të në Kosovë. Dhe më thonë, e di që ka shumë edhe orkestrat vogla që e përdorin shumë muzikën kamertale, se është ma e zhvillueshme ashtut, edhe me ndoj që edhe na si kompozitor të ri është mirë me shku këtë lojë muzike, se në ndimën edhe për mu lujtë ato, edhe pse jo me pru një krim të rritë rejë të instrumentistët dhe vepa të reja. Tha që për studiu, këtë drejtim nuk është as pak e letë. Po. Po, mos ndoshta edhe është pak sa problem që dhe pas përfundimit që të sistemohen njerëzit të cilit kryen, ata të cilit kryen këto drejtime? Është shumë problem se mas pare kisha thonë që vetë kompozimi është du të mi gjithë ato gjuën tonë në kompozim që të lehen mu identifiku në vepra, dhe me thonë, kur ndëgjohet një vepra jotja, me thonë, është vepra Leartit për shamull. E kjo është mendoj vështirësia ma madhe në kompozim, mësë mu në vartë e dikush tjetër, mësë me kupju dikën tjetër, po me pas dishka tonën. Edhe mendoj që edhe pas studimeve prapë është si drejtim që kërkon shumë punë, edhe vazhdimisht duhet mjë përkërshtu edhe nuk mund në shmilon anë është asë një di. Qëka e bë një kompozitor të mirë?
është pak problem me thonë që është një kompozitor i mirë ose nuk është, se gjithkush që ka atë gjuhën e vetë, edhe për dikon mundet më konë si kompozitor i mirë, për dikon nuk mundet më konë, varet edhe prej shijes. Tu ka të bëjmë e shijen, po, ma shumë që është të pa diskutueshme. Po, që është aty këtu. Dhe me thonë nuk mundesh mi definu është kompozitor i mirë ose jo, në basë të shijes. Po, kemi kompozitor të ri në numër? Janë shumë? Jo dhe shumë. Në Kosovë mui nashta me thonë që jemi një nashta 10, nuk përdu me të regu një numër të sakt, po besoj jemi diku aty, kështu që nuk ka dhe shumë sa besoj që du të me qenë. Të ndalmi dhe njerët e ka ju që thatë se nuk është e lejtë për të studiu. Po. Qka e bëndë vështirë këtë drejtim? Mendoj që du të më përkështu në gjitho sanë që ka muzika, dhe më thonë, deri tek analizimi i veprave, deri tek du të me ditë edhe instrumentet e tjera, se ti nuk mund është më shkru për shambull për violin ose një instrument kur nuk din qysh performohet, teknikat e instrumentit e tjera. Dhe më thonë, lypë shumë pun që kërkon edhe mi analizu, dhe më thonë, vepra të kompozitorve të tjerë, po ashtu edhe mi mësu instrumentet. Pra fërsesh qysh du të me performu në to edhe me shku për to. Kjo është bëjegi një vështërsi e madhe. Po, në qmosh vret talenti për këtë drejtim? Nga se është herët, dështat që të kuptohet? Unë me kom vret pak ma vonë për kompozim. Unë në fillim kom qenë piano. Po. Do me thonë shkollën fillore dhe shkollën e mesme kom kry në instrumentin pianos. Ka klasa 12, e kom vrejt një dëshirë për me shkru vepra, unë e kom pas ato në improvizim në piano, kom bo shumë improvizim në piano, po gjatë kërkojshat dishka me pas edhe temen. Për i vitit të klasës 12, e kom pa që po kom qef me ndru ashtu drejtimin, edhe më ka pëlqy shumë kompozimin, edhe jo marrë ashtu, edhe falenderoj shumë edhe profen Rinor Zimberi, që më ka përgadit edhe kom mu qenë pjesë në kompozim në fakultetin e arteve. Po, qëfar ka kryu dërëm tani Learti? Urdo? Qëfar ka kryu dërëm tani Learti? Dërë tani kom vepra solo për piano, kom kuartet të klarinetave, kuartet harqesh, kuintetin që është performu në koncert, kom edhe duo, po ashtu kom pas edhe vepra që në luajtër në festivalet në ndryshme si Re Muzika, Ura me tri harqe, etë tjera. Është as pak e letë me ne që nuk e njofim këtë profesion, ne vetëm bim të dëgjojmë dhe atës se qëfar është e mirë për veshjen tonë, thamë edhe përshjen është e pa diskutueshme, që të paraqesësh atës se qëfar ti ndjerë nga brënda dhe ta paraqesësh dhe ta plasosh si një vepër. Dhe je i knaqur dhe me atës se qëfar ti e jep nga vetja jote dhe në fund realizimi më pas. Sa e knaqën me realizimin e veprave të tua? Me performim të veprave, jo mui me thonë që jemi knaqën, se i kem edhe instrumentisat shumë të mirë, po vetë nashta në vepra nuk jo me dhe ashtu kur i knaqën me vetën. Zerë kërkon më shumë e më shumë. Normal. Edhe gjdo herë kur e shikoj një vepër që akum përfundu, me ndoj ata kësha bo ma kështu, ta kësha bo ma ashtu, du me ndryshu, po kënaj nuk e bëje, me nëj vepra të reja me shka me bo, shka me ndryshu me bo edhe ma mirë. Po, kështut me vetën asin herë së mi gnaqë. Kur jemi tek zhandret? Po. Naturisht që klasikja është e që juve sigurisht ju flenë. Po. Po, ke menduar që të eksplorosh ndoshta paksa dhe... Me thonë drejtë, na shkujmë muzikën klasike, po e shkujmë ashtut pak ma të re, muzikë atonale, qujmë me një therë ma ashtut. Është pak ma vrashtë se sa muzika klasike që e ndëgjojmë si Mozart ose Beethoven. Po. Për eksplorim në zhanre tjera, po. Besoj kom qef në të arve më shu edhe për muzikë të filmit, se është edhe muzikë shumë e bukur edhe është një muzikë që kërkohet shumë. Muzika instrumentali jep frym edhe filmit. Po, shumë edhe vërtet. Unë për vete i dua jarë zakonisht shumë. Po, edhe onë shumë, shumë muzike e bukur edhe që thua jep shumë frymë filmit e bënë mundje edhe shumë ma gjallë. Po, sigurisht që kërkohet shumë punë, shumë për kushtim. Është problemi shku një muzikë që kërkohet për
atë rast që po ndodhë në film, mi shprej dhe më thonë së nonën më të mirë atë rastin që po ndodhë, po bëhet. Duhet të shpresh përmes kompozimit, duhet të shpresh dhe thëtë atë se qëfar po ndodhë... Po, qëfar po ndodhë gjatë filmit, për shumë ka filmit që ndodhët ndaj pjesë ma happy, ashtu dhe më thonë, ose më romantike, ose më trishtushme, dhe më thonë, mërën si qatë muzikë mi përshtatë qka po ndodhë gjatë situatës. Po, Lartë, si kompozitori ri, sa e knaqër me muzikën tonë që po e dëgjojmë, së të mësë viteve të fundit? Mendojmë muzikën klasike, a në përgjithsi? Në përgjithsi. Unë mendoj... Klasike a mbetet klasik? Po, e bukur, nuk ndryshon asë dhe njëherë. Po, vërtet. Jam i knaqën, kemi pruje të reja, pëse jo dhe këngëtarë të ri që po dalin shumë edhe po binë muzikë të reja. Unë... Jam i knaqën, muzika jo në Kosovë është e mirë, shkon të zhvillu sa ma shumë, edhe gjdo ditë, gjdo vitë, po shkon edhe sa ma mirë, edhe të pasë prurje të reja, dhe po, jam i knaqën. Po qëfar do ndryshoje, diçka? Sa tha që ti do ndryshoje? Nuk është që kësha bënë, ashtë shumë në ndryshim, vetëm muzikën e dasmave, tala van, jo që e orej ose dishka, nuk kom kur gjohë kundra i saj, po ka muzikë nashta shumë matë bukra se ajo, se sa me nguvet e matë lejtë zhanërit. Epse fatë mërësisht ashme dhe në përtoa hengje, po vrem, do që po përgaditën, dhe të instrumentalit të bukura, këngë të bukura, melodit të bukura, klasike, valzime, kështu që nuk po i lënë anash dhe kove të fundit, fatë mërësisht. Po, ka që shuhen të ashtë në përdasma që buen muzikë ma kong anglesht ose kong të bukra, melodi shumë të bukra, është të vërtet. Lartë minutat në programën gjesit ikin shumë shpejt. Po. Dhe kështu që dëse kam betur qka për fund që do një mesaj me cilin do ju drejtoheshe. Dë gjitha tyrë që ente nështëta nuk kam filluar këtë rrugë, po që duan. Thjesht kësha thonë nëse dënë, vazhdo edhe puna për ta, se muzika është diçka që nuk bëhet me zërë, du të mi dash shumë. Edhe nëse e dënë, edhe ki me punu për to, pa dyshim ki me pas suksesin këtë drejtë. Po fillimisht du të kesh dhe talent, sigurisht. Dhe pas të punohet. Po, e vërtet, pa pas pak talent, nashta edhe nuk mund është me shku në drejtimin e muzikës, po... Pak talent e shumë punë. Pak talent e shumë punë. Edhe ka dhe shumë raste ku ka dhe shumë talent, po ka shumë pak punë, edhe ata mujnë edhe mera, ashtu mes me pas edhe shumë sukses. Po besoj që puna është sendi marë në cishëm edhe mi dashtë profesionin tënë. Lartë më falenderoj shumë që ishëm sa firë sot në programin e mëngjesit. Falenderoj shumë edhe për juve. Presim dhe shumë vepra nga ti Lartë. Pa tjetër. Kështu që do të kemi sërish në studio. Pa tjetër. Falenderoj shumë. Shumë falenderoj për këtë tes. Dhe dëshëm shumë suksese në punën tuaj. Shumë falenderoj. Ta shumë ishë ndoqë edhe intervesin me tëftuarin e radhës.